Si fitohet bereqeti i Ramazanit, çdo kush prej muslimanëve është interesuar në këtë kohë se si të arrij bereqetin e Ramazanit për të dalë prej këtij muaji me shpërblimin më të madh. Për t'i dhënë përgjigje kësaj pyetje themi: mundohu të ndjekësh në këtë muaj porositë e Allahut dhe profetit të tij, sepse ata kanë lajmëruar për mënyrën e arritjes së bereqeteve. Pastaj shiko gjithçka dhe në veprat e selefëve të parëve tanë të mirë, sepse ata kanë qenë njerëz të interesuar për të arritur bereqetet e çdo gjëje dhe i kanë njohur më mirë se kushdo tjetër rrugët që të çojnë tek ky qëllim. Kështu, duke parë në fjalët e Allahut dhe të profetit të tij, pastaj në veprat e selefëve, gjejmë se bereqeti i Ramazanit arrihet si më poshtë. Lutju Allahut të të japë bereqetin e Ramazanit, tregohet prej disa selefëve si Mekul e Shami dhe Jahja bin Ebi Kethir, Allahu i mëshiroft, se në mbrëmjen e parë të Ramazanit i luteshin Allahut me këtë dua: o Allah, më dorëzo mua të Ramazani, më dorëzo mua Ramazanin dhe merë atë në dorëzim prej meje të pranuar, e transmeton Taberani dhe Ebu Nuajmi. Mekuli është një tabin i vdekur në vitin 100 të Hijretit. Ai thoshte: jam endur në përgjith dynjan për të marrë dije. Jahja bin Ebi Kethir është një tabin i vdekur në vitin 132 të Hijretit. Dietari math i hadithit, ajt sa për të është thënë: nuk kam betur mbi faqet të tokës njeri në dije si Jahja bin Ebi Kethir. Praktika e këtyre selefëve nuk është tjetër vetëse zbatimi këshillave profetike, sepse për punët e mëdha jemi urdhëruar t'i kërkojmë ndihmë Allahut dhe të mos dopësohemi para tyre, siç tregon Ebu Hureira radiallahu anhu, se profeti alayhis salam ka thënë: kushtoj rëndësi punëve të mira, duke i kërkuar ndihmë Allahut dhe mos u dorëzo, e transmeton Muslimi. Shpërblimi për atë që i shtron iftar agjëruesit. Profeti alayhis salam ka thënë: kush i jep ushqim për të çelur një agjëruesi, merr të njëjtin shpërblim si agjëruesi, pa e cënuar shpërblimin e agjëruesit. Tirmidhiu 807. Në një transmetim tjetër, kush i jep ushqim dhe pije për të çelur një agjëruesi, ka të njëjtin shpërblim e të pa e zvogëluar shpërblimin e agjëruesit. Abdurrezaku 7905. Është bujaria e Allahut të lartësuar që ka hapur rrugët e mirësisë dhe të shpërblimit. E tillë është nxitja për bamirësi dhe vendosja e shpërblimeve të mëdha për këtë vepër. Këtu tregohet mirësia e ofrimit të iftarit. Kush ushqen një agjërues, ka të njëjtin shpërblim me agjëruesin. Allahu i madhëruar i jep shpërblim nga vetja e vet atij që ushqen agjëruesin dhe jo nga shpërblimi i agjëruesit. Ky është nga treguesit e bujarisë së Allahut. Qëllimi i ofruesit të iftarit duhet të jetë arritja e shpërblimit të kësaj vepre, si dhe nderimi i vëllait musliman, sidomos nëse agjëruesi është i varfër.